E në ditën e Krishtlindjes, kryeministri Kurti vizitoi fshatin Janjev. Fillimisht, kryeministri takoi familitarin e kishës Shën Kollit në Janjev, si dhe ambasadorin e Kroacisë në Kosovë, Daniela Barišić. Ata biseduan për historikun e komunitetit kroat në një fshat të bukur si Janjeva. Fshat ky i vizituar edhe nga nëna Teresë në vitin 1981. E i cili njihet edhe për bashkëjetesën e shkëlqyer mes komuniteteve. Gjatë këtij takimi u diskutua edhe për mënyrën e themelimit të bashkëpunimit për të kontribuar në zhvillimin e Janjevës dhe në rritjen e mirëqenjes së komunitetit kroat dhe të gjithë qytetarëve që jetojnë në Janjevë. Pas takimit, kryeministri Kurti mori pjesë edhe në meshën e mbajtur në kishën e Shën Kollit në Janjevë, ku takoi qytetarët e komunitetit kroat dhe shqiptarë.